Ashtu si çdo vit është zhvilluar në Durrës Dita e Ujit të Bekuar, 6 janari, festa e rëndësishme për besimtarët ortodoks, pagëzimi i Zotit Jezu Krisht. Që në orët e para të mëngjesit në kishën ortodokse, apostull Pavli Shën Asti ka nisur ritet fetare të kësaj dite të shenjtë. Gjatë ceremonive të rastit, theksi u vu tek rëndësia e 6 janarit, ku kisha ortodokse kremton pagëzimin e Jezu Krishtit në Jordan, shfaqjen e Zotit apo Theofanin, sepse në këtë ngjarje u shfaq misteri i Perëndisë në Trini. Në momentin që Zoti Krisht hyri në ujrat e lumit Jordan, u shfaq misteri i Trinisë së Shenjtë. Shpirti i Shenjtë në formë pëllumbi u ul mbi kryet të Jezu Krishtit dhe një zë nga qielli u dëgjua. Ky është biri im i dashur që e kam pëlqyer, ndaj dhe kjo ditë është kaq e shenjtë. Marja ujë të bekuar pran kishës është një nga momentet e kësaj feste ku besimtarët marrin ujin e bekuar për ta pasur në shtëpitë e tyre si shenjë e mirësisë që uji ka sot. Si çdo 6 janar, porti i Durrësit hapi më pas dyert për të pritur besimtarët ortodoks, të cilët u bën bashkë për të ndjekur procesin e hedhjes së kryqit në det. Në vijim të meshës, besimtarët u drejtuan në kalatën me numër 4 të portit ku u krye dhe ceremonia e hedhjes së kryqit, i cili u kap nga Elsi Papajorgji. Papajorgji e kap kryqin e shenjtë për herë të tretë dhe nuk mundi t'i fshe emocionet, duke u shprehur se për të tashmë është kthyer në një ritual. Rituali hedhjes së kryqit të det u shoqërua me borit e mjeteve lundruese, të cilat ndodheshin të bregëzuara në kalatat e portit, simbolik e celebrimit të kësaj dite të shënuar, e cila është një prej të kremteve më të mëdha të kishës ortodokse, që simbolizon ditën e pagëzimit të shpëtimtarit Jezu Krisht në lumin Jordan.